Reali Madridit nuk ka vënua shumë për të gjetur pasuesi në zinë e din Zidane. Klubi i famshëm spanyol ka konfirmuar zyrtari se trajneri aktual Julien Lopetegu i Spanjës do të jetë trajneri i ri i ekipit. Los Blancos ishin në kërkim të një trajneri të ri që kur Zinedine Zidane vendosi të largohej nga klubi pas triumfit në Champions League. Lopetegu e ka nënshkruar një kontratë 3 me kampionët e Evropës dhe do të ulet në stolin e ri pasi të ketë përfunduar kupa e botës. Lopetegue ka kaluar disa kote rali Madridit kur ishte i ri, por arriti të bënde vetëm një paracitje me ekipin më të titulluar në Spanjë dhe Europë. Ka surprizuar jo pak rali Madridit me këtë zjedit të re, pasi Lopetegue nuk ishte lakuar si një kandidat i mundshëm. Madi mëngjesin e nëse martës ishte përfolur për portugezin Villas Boa, por nëse në kampin Madrilen vendosë të qetsia, pyetje që ngrije tani është se qfar do të ndodhë me lojtarët e Barcelonës, të cilët Lopetegue i ka në stërvitje të kombëtare e Spanjes për këtë kup bote në Rusi. Frika eksiston se mos ndoshta i madrilenve mund të favorizoj lojtarët e realit në formacion duke lën pas dore në një farë mënyrë ata të Barcelonës apo edhe lojtar nga ndonje ekip tjetër Spanjol. Prezantimi zyrtari Lopetegue do të bëhet kura i të kthejet nga Rusia. Pra, gjithka do të varë nga e curia e Spanjes që nëse shkon të pak të nderi në gjusë finale, atëherë prezentimi zyrtar do të jetë pas 15 korikut.